Plazhi Shëngjinit edhe këtë sezon turistik pritet të përsjellë pushues vendas dhe shqiptar nga Kosova, që vijojnë të frekuentojnë rregullisht të Bregdet. Afërsia me këtë plazh, qetësia publike, mjedisi e ujit të pastër, rrëra kurative dhe shërbimi hotelier e gastronomik i standardeve të avancuara janë faktorët aq të preferuar për ta. Jemi nga Kosova, kemi ardhur në këtë Shëngjin. Jemi në hotel, kalojmë bukur me familje. E një vetën të rahatshme, në kohën e pandemisë, ku ka pastërti. Vim nga Kosova, komunat e Rënausit. Vim në Shëngjin që 7 vite me radhë. Edhe është shërbimi mirë, ujtë e mirë, edhe kemi afër Kosovës, ose 2 orë e gjysë. Ashtu zakonisht. Edhe shërbimet janë shumë të mira. Daud Vujuki, prej komunës Drenosit, vemi regulleshtu që 7 vite pa ndërpre, edhe kështu që kemi edhe apërsin e kemi me këtë Shëngjinin, i kemi kushe si dëmërsh na, kur i bojmë dëso vjetë, nuk mujmë edhe vëzitim shumë lakë, dhe në Shëngjin po vim pa problem, këtu po kaloj mirë. Në Bregdetin e Shëngjinit preferojnë të vinë dhe shqiptarë që punojnë e jetojnë prej vitesh në Itali dhe vendet e tjera të komunitetit evropian. Shëngjini më tërheq shumë vi nga Italia, vi çdo vit me gjithë familjen, tani me vajzën jam këtu. Më tërheq shumë sepse ka një natyrë të shkëlqyer, ka malin dhe dedin, normalisht do thënë të dyja së bashku, ka një rrugë shumë të pastër, dedi tepër i pastër, ka një ambient tepër të shkëlqyer. Pra të parë vjeç sepse kam dhe familjen, do thënë prindrit e gjithë shoqërinë time. Pastaj ka një guzhinë, do thënë gjithë bio dhe me çmime tepër të arsyeshme. Kjo na bën, do thënë që të ndihemi mirë, tamam si në shtëpinë tonë, do thënë. Ftoj të gjithë shqiptarët që të vinë në Shëngjin të shohin këtë rrënë të pastër, do thënë këtë natyrë të shkëlqyer dhe këtë shërbim tepër të përkryer. Dhe me çmime tepër të arsyeshme. Resortet turistike kanë përmirësuar cilësinë e shërbimit ndaj tyre. Këtë ditë ka pas një rritje të numrit turistëve që janë kryesisht shqiptarë dhe shqiptarë të Kosovës. Kompleksi joni ka marrë gjitha masat për me pas një turizëm sa më të mirë. Fluksi pushuesve në Bregdetin e Shëngjinit rritet më shumë me funjavë. Kjo ka bërë që edhe operatorët turistik të kenë më shumë pronotime. Bregdeti plazhit të Shëngjinit vijon të popullohet me pushues e kryesisht me shqiptarë të Kosovës.